Pas rritjes së ndjeshme të nivelit të ujit, banorët e zonës së Nën Shkodrës kanë lënë shtëpitë e tyre për të strehuar në vende më të sigurta. Forcat e ushtrisë kanë nisur sot evakuimin e banorëve edhe nga ajri. Helikopter të Ministrisë së Mbrojtjes kanë transferuar drejt Shkodrës banorë të komunave Ana e Malit, fshati Obot, komunës Dajç, komunës Bushat e disa zonave të tjera. Të gjithë Dajçi, çdo shtëpi është e bllokuar. Alla ata që nuk ka hi ujë janë të bllokuar krejtësi. Na ndihmune te ushtrisë edhe kryetari i komunës që ka folur me ta, nuk e di, e kemi ardhur nga atje. Për forcat e ushtrisë ju falenderoj. Ndërkaq mjetet e ushtrisë kanë vijuar forcimin e argjinaturave në fshatin Daragjat në komunën Dajç, si dhe në çast të komunës Velipoj. Po ashtu është punuar për mbushjen e aksit pranë urës së Bunës dhe pastrimit të shtratit të lumit Kir, që prej mbrëmjes së djeshme sipërfaqja e zonës së mbytur është rritur në mbi 7.780 hektar. Rritja e prurjeve nga lumi i Bunës, por edhe nga tejfryrja e liçenit të Shkodrës kanë zgjeruar hartën e përmbytjes në një zonë që shtrihet nga Guri i Zi deri në Velipoj. Të dhënat nga shtabi i emergjencës bëjnë fjalë për 530 banesa të përmbytura, mbi 1191 shtëpi të rrethuara nga uji, 578 persona të evakuuar dhe mbi 5060 krerë bakti. Rritja e nivelit të ujit ka bllokuar tërësisht hyrjen në komunat Dajç dhe Obot, lëvizja në të cilat bëhet vetëm me mjete të lundrueshme, ndërkohë që janë të pakalueshme akset Shkodër-Tiranë, Shkodër-Dajç dhe Shkodër-Velipoj. Problem paraqitet edhe aksi që lidh komunën e Kelmendit me fshatrat Bukël dhe Vermosh. Familjet e evakuara nga përmbytjet janë strehuar në konviktet e shkollave të mesme dhe Universiteti i Shkodrës. Të parat që janë shpërngulur kanë qenë kryefamiljarët, të cilët kanë kërkuar ndihmën e autoriteteve për evakuimin edhe të banorëve të tjerë. Jena kanë 6 veta, tjerë i kam jashtë. Niveli ujit është prej zogël që është 1 metër e kam zogël, ka hyp një 30 cm pak. Jam 10 vetë. Poshtë ka mulu që kanë pas me ushqimore, me kallamoqe, kanë pas me perime, ma keq se vjetë. Se vjetë ka kënë shumë keq një narë, tash ma keq. Kënë ardhë konvikt, nuk kanë përgjishme të thënë drejtën, me kryetari i komunës nuk ka përgjishme të na ardhë tu, qysh pram, tash, si që me thënë, për shpijet jena, të na nuj. Ndërkaq niveli i ujit në Shkodër, por edhe komunat përreth vazhdon të rritet orë pas ore, i favorizuar edhe nga shtimi i prurjeve të lumenjve.